Mirëmëngjesit, nderuar teleshikues të Drita Televizion. Do të jemi së bashku në emisionin What Happened Today. Çfarë ka ndodhur sot? Data sot është 9 dhjetor dhe ne kemi përgatitur disa informacione në lidhje me ngjarjet më të rëndësishme që kanë ndodhur në këtë datë. Ku ju ftoj që të ndiqni. 10 dhjetori është dita e 344 e kalendarit gregorian. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 21 ditë. Ngjarje 1817. Mississippi bëhet shteti 20 i SBA-ve. 1869. Jomingu u jepet grave të drejtën e votës. 1901. Ndahet çmimi i parë Nobel. 1902. Në Tasmani grava ju jepet e drejta e votës. 1906. Presidenti amerikan Theodore Roosevelt fitoi çmimin Nobel. Dhe u bë Amerikani i parë i cili fitoi këtë çmim. 1932. Tajlanda adopton kushtetutën dhe bëhet monarki kushtetuese. 1948. Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara nxorri dhe shpalli deklaratën e përgjithshme mbi të drejtat e njerëzit. 1963. Aeroplani hapsinor XYZ-2 Nassau i forcave ajrore të SBA-ve u ndërpre nga Robert McNamara. 1990. Pleniumi qëndror i Partisë së Punës së Shqipërisë merr vendimin për pluralizëm politik. Lindje 1815. Lindi Ada King Lovalenc, matematikane britaneze. 1830. Lindi Emily Dickinson, shkrimtar amerikan. 1955. Lindi Kim Emeti, shkrimtar shqiptar. 1870. Lindi Adolf Loos, arkitekte çeko-austriake. 1891. Lindi Neli Sash, poete gjermane, nobeliste. 1896. Lindi Alfred Nobel, kimist suedez. 1932. Lindi Robert Schwartz, shkrimtar dhe përkthyes i gjermanishtes. Vdekje 1889. Vdiq Ante Kovacic, shkrimtar kroat, i rëndësishëm për zhvillimin e realizmit në Ballkan. 1953. Vdiq Friedhelm Funkel, ish futbollist dhe trajner gjerman. 1999. Vdiq Franjo Tudjman, historian dhe politikan kroat. 2005. Vdiq Eugen McCarthy, politikan amerikan. 2006. Vdiq Augusto Pinochet, general dhe diktator kilian. Festa dhe përvjetore. Dita ndërkombëtare për të drejtat e njerëzit. Tani do të kalojmë në rubrikën edhe shëndete. Fruti që kam përzgjedhur për sot është mango. Në disa pjesë të botës, mango quhet mbreti i frutave. Mango është një indigjen në Indi dhe Azinë Juglindore dhe është kultivuar për më shumë se 4000 vite. Ka qindra lloje mangosh, secila me shije unike, formë, madhësi dhe ngjyrë. Në fakt, studimet lidhin mangot me lëndët ushqyese të saj, me përfitimet shëndetësore si imuniteti, shëndeti i tretjes dhe shikimi përmirësuar, si dhe një rrezik më i ulët për kancer. Mango përmban karbohidrate, yndyrë, fibra, vitamina, bakër, folate, vitamin B6, A, E, B5, K, niacin, kalium, riboflavin, mangan, thiamin, magnez. Gjithashtu përmban sasi të vogla të fosforit, acidit pantotenik, kalcium, selenit dhe hekurit, i pasur me antioksidant. Mango është i mbushur me polifenol, komponimet e bimëve që funksionojnë si antioksidant. Antioksidantët janë të rëndësishëm pasi mbrojnë qelizat tuaja kundër dëmtimeve të radikaleve të lira. Radikalet e lira janë komponime shumë reaktive që mund të lidhen dhe dëmtojnë qelizat tuaja. Hulumtimet kanë lidhur dëmet radikaleve të lira me shenjat e plakjes dhe sëmundjeve kronike.
Mango është një burim I vlerave ushqyese që rrisin imunitetin. Vitamina është thelbësore për një sistem të shëndetshëm imunitar, pasi ndihmon në luftimin e infeksioneve. Ndërkohë, mosmarrja e mjaftueshme vitaminës A është e lidhur me rritje të rrezikut nga infeksioni. Në krye të kësaj, e njëjta sasi e mangos siguron gati 3-4 e nevojave të përditshme të vitaminës C. Kjo vitamin mund të ndihmoj trupin tuaj të prodhojë më shumë qeliza të bardha të gjakut që luftojnë sëmundjet, për të ndihmuar këto qeliza që të punojnë më efektivisht dhe për të përmirësuar mbrojtjen e lëkurës suaj. Mango përmban vlera ushqyese që mbështesin një zemër të shëndetshme. Për shembull, ajo ofron magnez dhe kalium, të cilat ndihmojnë në mbajtjen e pulsit të shëndetshëm dhe të relaksojnë enët e gjakut, duke promovuar nivele të ulta të presionit të gjakut. Mango gjithashtu përmban një antioksidant unik të quajtur mangiferin. Ato ulin kolesterolin, trigliceridet dhe nivelin e yndyrave dhe acideve yndyrore. Mango ka disa cilësi që e bëjnë të shkëlqyeshëm për shëndetin e sistemit tretës. Fillimisht, ai përmban një grup enzimash të quajtura amilaza. Enzimat ndihmuese të tretjes shkatrojnë molekulat e mëdha ushqimore në mënyrë që ato të absorbohen lehtësisht. Amilazat zbërthejnë karbohidratet komplekse në sheqerna, të tilla si glukoza dhe maltoza. Këto enzima janë më aktive në mango të pjekur, prandaj edhe janë më të ëmbla se sa ato të papjekura. Mango është plot me vlera ushqyese që ndihmojnë në mbështetjen e syve të shëndetshëm. Dy lëndët ushqyese kryesore janë antioksidant, lutein dhe zeaxantin. Këto grumbullohen në retinën e syret, pjesa që konverton dritën në sinjale të trurit, kështu që truri juaj mund të interpretojë ato që ju po shihni, veçanërisht në thelbin e saj, makulën. Mango gjithashtu janë një burim I mirë I vitaminës A, që mbështet shëndetin e syve. Mungesa e vitaminës A ka qenë lidhur me sytë e thatë dhe verbërinë e natës. Mangësit më të rënda mund të shkaktojnë probleme më serioze, të tilla si dhimbja e kornes. Përmirësojnë flokët dhe shëndetin e lëkurës. Gjithashtu, ato përmbajnë vitamin C. Kjo vitamin është thelbësore në krijimin e kolagjenit, një protein që jep strukturë lëkurës dhe flokut tuaj. Kolagjeni jep lëkurës tuaj fryrën e saj dhe lufton lëshimin dhe rrullat. Mango është e lartë në polifenole, të cilat mund të kenë veti antikancerike. Polifenolët mund të ndihmojnë në mbrojtjen kundër stresit oksidativ, i cili është I lidhur me shumë lloje të kancerit. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot I paqëndrueshëm me vranësira kalimtare dhe rreshje shiu, të cilat do të jenë në formën e stuhive dhe shtrëngatave, të shoqëruara me shkarkesa elektrike. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 5 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 17 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare, 1-15 metër për sekond, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 5 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijohen. Shkodër 12-15 gradë Celsius, Kukës 7-8 gradë Celsius, Peshkopi 11-13 gradë Celsius, Tiran 13-16 gradë Celsius, Durrës 15-17 gradë Celsius, Kavaj 15-17 gradë Celsius, Elbasan 13-15 gradë Celsius, Berat 13-14 gradë Celsius, Korç 5-9 gradë Celsius, Vlorë 16-17 gradë Celsius, Gjirokastër 10-11 gradë Celsius, Sarandë 12-14 gradë Celsius.
Tani u ftyt të ndisht një parashikimin e modit në teritorin e Kosovës. Teritori e Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mod i paqëndrueshëm me vranësira kalimtare dhe rreshje shiu, të cilat do të jenë dominante pothuajse në të gjithë vendin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 7 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 16 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-4 metra për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 9-13 gradë Celsius, Podujevë 8-13 gradë Celsius, Skënderaj 9-13 gradë Celsius, Pej 8-11 gradë Celsius, Prishtinë 9-13 gradë Celsius, Gjakov 10-16 gradë Celsius, Malishev 8-14 gradë Celsius, Gjilan 8-13 gradë Celsius, Ferizaj 7-13 gradë Celsius, Kaçanik 7-11 gradë Celsius, Prizren 7-14 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë, nëse dëshironi ta shikoni Drita Televizion në rrjetet sociale, mjafton të klikoni RTV Drita, Drita TV Kavaj dhe Drita Televizion. Ndërkohë, nëse dëshironi ta shikoni live, mjafton të klikoni në web drita.tv. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision, ndërkohë ju ftoj që ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion.